إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. E falenderojm Zotin fuqiplot, ai është i vetmi i cili është meritor për falenderimet, lavdatat dhe adhurimet tona të cilat ati ja drejtojmë. Kërkojmë mbrojtjen e Allahut prej të ligave të shpirtit tonë. Kërkojmë mbrojtjen e Allahut prej cytjeve të shejtanit të mallkuar. Salavate dhe salame pandërprej i dërgojmë më të dashurit tonë, zotërisë e njerëzimit, vulës e pejgamberisë Muhammedit alayhis salam. Të nderuar vëzër besimtar, edhe kjo gjymo vazhdon të mbetet në muajin e dytë me radhë të vitit të hijretit, të muajit Safer të vitit 1434. Për këtë ditë madhështore, hytbeja e kësaj dite, kam zgjedhur pjesën e fundit të ajetit 14 të surës Lukman, ku kjo pjesë e fundit e këtij ajeti kërkon prej neve tri gjëra. Thot Allahu fuqiplot: "Anishkur li wa li walidayka wa ilayya al-masir." Allahu fuqiplot në ajetin 14 nga kaptina Lukman porosit dhe thot: "Më falenderoni mua, shprehni mirënjohjen, respektin dhe kujdesin ndaj prindërve tuaj, nga se kthimi i gjithë juve është tek Zoti fuqiplot." Kjo pjesë e fundit e këtij ajeti kërkon prej neve tri gjëra, tri obligime. E para ka të bëjë me falënderimin, mirënjohjen ndaj Zotit të Madhreshëm. Thot Sufjani ibn Ujejna rahimahullah: "Ai i cili i fal 5 kohët e namazit, ai deri dikund arin me falenderu dhe me shprehë mirënjohjen e ti ndaj Zotit Gjella Gjelaluhu." Të ndëruar vëzër, mirënjohja dhe falendrimi ynë karshi madhris Allahu të barëkë wa ta'ala është një detyrim i pa kontestushëm. Madje këtë detyrim i yni është shumë madhor, nga se ne kado që e kthejmë kokën jemi të rëthuar me dhuntit dhe bekatit e Zotit Gjelle Gjelaluhu. Allahu fuqiplot njëtën ton në ka japë shumë dhunti, në ka dhuru shumë begati, të cilat begati neve në obligojnë dhe në dytyrojnë që ne të shprehim falenderimin dhe mirënjohjen ndaj Allahut fuqiplot. Robi ka format të ndryshme me të cilat e manifeston dhe e shpreh falënderimin dhe mirënjohjen e tij ndaj krijuesit fuqiplot. Një prej formave më kuptimplote, një prej rrugëve
më të fuqishme që robi e shpreh falënderimin dhe mirënjohjen ndaj Zotit Xhelle Xhelaluhu është pa dyshim falja e namazit. Pejgamberi alayhis salam në një hadith tjetër thot: "El imanu nisfani, nisfuhu as-sabr wa nisfuhu ash-shukr." Imani ndahet në dy grupe. Gjysma e besimit imanit është sabri, ndërsa gjysma tjetër është falënderimi dhe mirënjohja ndaj Zotit Xhelle Xhelaluhu. Andaj vëllezër, falja e namazit që unë po du të ndalem kalimthi, nga se jam shumë i vetëdijshëm që ju të gjithë shumë herë keni pas rastin prej efendilerëve të nderuar të dëgjoni për rëndësinë e namazit, madje të lexoni për rëndësinë e namazit. Namazi, ju të gjithë e dini, është një prej 5 kushteve të fesë islame. Feja islame ndërtohet mbi 5 kushte. Shartet e islamit: shahdeti, namazi, agjerimi, zekati, haxhi. Pejgamberi a.s. thot: "Es-salatu imadud-dini." Namazi është shtylla e fesë. "Men aqamaha faqad aqama ad-din." Ai që e ndërton këtë shtyllë, e ka këtë temel, ai e ka mundësinë me ndërtu fenë e tij, me e vazhdu fejnë e ti. "Wa men hedem, wa men tara keha, fa kad hedem e dina." A i cili e neglijon namazin, a i cili e braktis namazin, e ka rënu, që qëni qëfar shprejhje e përdor pejgamberi, hedem e din, e ka rënu fejnë e ti. A i që e len namazin, e ka rënu fejnë e ti. Allahu na rujt. Të ndëruar vëzër, djetartë islam, ulemaja, kanë bo debate serioze, dhe debati ulemave ka shku deri në të mas, sa që një pjesë djetarve islam e kanë kontestu imanin e ati muslimani i cili nuk e falë namazin. Një pjesë djetarve kanë ardhën për fundim, a thua val, një musliman i cili i thot vetës musliman dhe e një Allahun hak një, e nuk e falë namazin për arsyt të neglijhencës, dembeliz, pa dijes, ata kanë bo debate serioze, a thukë njeri ka imon në zemrën e ti, apo nuk ka imon. Se nuk flitet asë një herën në radhen në mesin e ulemave për atë njeri i cili e mohon obligushmërin e namazit. Allahu na rujt, nëse një njeri thot une nuk e kam bërë namazin, thot pse më u falë, kush po mërnon mu më falë, kë njeri ka dalë prej fesë, Allahu na rujt, dhe nuk i bën hajrë asë një punë. Mirë po ne po flasim për ata njerëz që kanë dëshirë mu falë, që e din që është obligim namazi, mirë po i kanë disa arsy të pa justifikushme pse nuk e bojnë namazin. Vlazen, pejgamberi a.s. në qastet e fundit, para së të ndahet për jetës kësaj bote, i ka përmend disa gjana. Disa momente kanë qenë për ndarjes pejgamberit nga kjo botë. Në mesin e atyre emaneteve, në mesin e atyre porosive që Muhammedi a.s. në qastet e fundit nga jetë e ti, e ka përmen namazin dhe ka thonë, es-salat, es-salat, namazin, namazin, o umetim, po a ja ulo amanet. Namazin e kini amanet. Një oficer i njohur i ushtrisë e Izraelit, në një takim me krerët e sigurisë të Izraelit, po diskutojnë për diskutojnë gjendjen e sigurisë, dhe temë e diskutimit ishte populli palestinez a e rrezikon sigurinë e Izraelit. Dhe po ka lloj-lloj diskutime, një oficer po del dhe po thot, po i thot aty në kolegëve të tij: "Rini të qetë. Nuk kemi arsye të shqetësohemi. Derisa xhamit e muslimanëve nuk mbushën namaz sabajt si për gjimo dhe për bajram." Kur arin dhe dia muslimanve me dalë në gjami me e falë sabahin, si kur ndit gjimoje e ndit bajrami, atëhere neve në ka ardhë fundi. Deri sa gjamiat e muslimanve janë të boshatisura, deri sa gjamiat e muslimanve në sabah janë të mbyllura, apo jonë 3-4 njerëz, mos u frigoni për muslimanve, se s'ka frigë. Po kur i mbushin gjamiat në saba, si për gjimo, atëherë në ka ardhë fundi neve. Oficieri, Izraelit, e ka kuptu rëndësin e namazit. Për ato Allahu Dhul Gjelal, me këtë përdu me e përfundu, e porosit pejgamberin alisam në Kur'an, wa mur ehleke bis salati, was tabir alejha.
Urdhëroje familjen tonë dhe me namaz. Ne nuk jemi të obliguar vetëm ne me fal namazin, po jemi të obliguar edhe familjet tona me i porosit me namaz, grun, fëmit. Pejgamberi alayhiselam thot: "Allimu auladakumus salata wa hum abna'us sab'." Mësojuni namazin fëmijëve tuaj kur ata janë në moshën 7 vjeçare. Prej moshës 7 vjeçare prindi duhet me kultivu shprehin dhe dashurin të fëmijëve atyre për namazin. Wallahi bre vllazër, pleqët ton, babgjyshat ton, gjyshet tona, falë kontributit të hoxhallarëve të kalum, shumë kanë bo namaz, shumë e kanë falë namazin të partë ton. Elhamdulillah, në kohën e fundit, në veçanti mas luftës, ka një rikthim dhe një interesim, dhe ky interesim dita ditës rritet, mirë po largemi prej namazit. Nëse këshim me bo një analiz, një sondaj sëtë, në ditë gjimoje, qyteti 5 i ka 11 gjami, falë Allah, gjitha gjamiat i kemi përplot. Mirë po kërë marim përqindjen e atyre që janë me falë namazin e gjimos, në proporcion me banort, frigona se përqindja e njerëzve që janë me falë gjimon, në proporcion me qytetar tjerë, del një numër shumë i zbet që unë po frigona me përmend sa është ai numër, shumë pak. Andaj, hoxhallarët, bashkë me ju me gjematin, kemi obligim të ingjeshim radhët tona dhe të mobilizohemi dhe të thrasim njerëzit të vetëdijsohen karshi obligimit ndaj namazit që e ka. Mësimi i dytë prej ajetit, Allahu dhul gjelal thot, wali wali dejke. Allahu porosit që ne të falendrojmë atë, pastaj detyra dytë nga kjo ajet del që të shprehim mirë njohje, respekt, kujdes ndaj prindërve. Abre vlazen, çështja dhe tematika e respektimit të prindërve në fenë tonë është prej çështjeve dhe tematikave më madhore. Unë vetëm kalim thi, vallahi me fol 100 javë rresht me fol për hakun e nanës edhe babës nuk është shumë. Thot Imamul Baghawi rahimahullah, ai i cili mas çdo namazi kur ta falë namazin, kërkon falje të Allahu për prindët e ti, a i deri diku i del hakut nonës edhe babës. Mas do namazi, kër e falë namazin, e nuk ka më rëndësi a i ke prind gjallë, a i ke vdekur. Bën dua për prindrit e tu të Allahu. Nëse jën gjallë, thuj, o Zotim, gabimet e prindrëve të mi, fali. Mbulej me rahmetin tëndë, dhuroj shëndet e të mira në këtë jetë. Mbushja u zemrat me lumëtori e me qëtësi. Nëse kanë ndru jetë, bën dua Allahu me i falë, e mi au lumëtoru jetën në varë, e mi abo Allahu të kolajsh me jetën në gjennet. A i fmi që mas gjdo namazi, bën dua për prindrit e ti, kërkon falë i stikfar, deri dikund i del hakut prindit. Edhe pse në parim, asë një fmi i botës nuk mundet me i dal hakut nanës dhe babës. Edhe ai i cili është më i kujdesshmi, edhe ai i cili e ka prek kulminacionin e mirësisë dhe respektit ndaj nanës dhe babës, nuk ka mundësi. Një njeri në kohën e Abdullah ibn Omerit radiallahu anhu e kish pas nanën plak, i shkon shumë e më shume. Pejgamberi alayhiselam kish ndru jetë, edhe kish pas dëshirë mi akry nonës haqilakun, po nona nuk ishte e zoja me kry haqilakun, edhe e merë nonën edhe e qetën shpind, edhe ja kryn të gjitha ritualet e haqit nonës. Kur ja kryn haqilakun, vjen të ky hoqi malë të Abdullah ibn Omeri, shoki pejgamberit, djali Hazreti Omerit, me këshyr, qfar pune e ka bo, ashtë kjo pune madhe, tha, hoqi fëndi, nona jeme o plak, s'ka mujt me hec, e kom hypë në shpind, kur e kom bo të avafin një më rotullurët qabës, e kom bo sajn krejt, ku jom me nona nëne? A kom mujt me i dal hakut, sa përqind, ku jom unë edhe nona? I tha kuj ho gjinderum. Tha vallahi, një herë kur ja ki hidru zemrën nonës, edhe ka bo nona, vetëm që ta ki mujt me la, jo ma shumë. Vetëm këta ki mujt me la, jo ma shumë. Ne e dim vlazen kër e lezojmë Kur'anin famlart dhe i dim simet e Muhammedit a.s. se nuk ka obligim më të madhë në fejnë ton
mas detyrimit që kemi ndaj adhurimit ndaj Allahut, pastaj vjen detyrimi dhe respekti ndaj prindërve. Allahu në Kur'an shumë herë e përsërit thot: "Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana." Adhurojeni Allahun një e mos i bëni shoqati. Më një herë mas kësaj thirrje Allahu thot: "Me prindrit e juaj silluni mirë. Me prindrit e juaj tregoni kujdes, tregoni mëshirë." Allahu Dhul Gjelal thot: "Muslimani nanës edhe babës në shej rebelimi nuk ka të drejt me i thonë as of, wala të kullahuma uffin." Babës dhe nanës nuk ki drejt me u rebelu edhe derin këtë mas me i thonë of. Ej, as kështu s'ke drejt. Bilim Allahun amësën dhe të kur flet me nanën dhe babën dush me qenë modest, me ullë zanin, jo me shku asgën, mirë po me për ullje, me kujdes, me i ditë se jetu i full nanës edhe babës. Pejgamberi a.s. thot: "Rida Allahi fi rida l'walidejn." Kush e lyp knatsinë Allahot, ato ka mundësi me e gjithë të knatsia prinderve. Kush arin me e fitu knatsinë e babës dhe nanës, a i fmi që arin që baba dhe nana mu koni knaqër me ta, a i ka arit me e fitu knatsinë edhe razinë e Allahot Dhul Gjelal. E kundërta është ai i cili nuk e arrin me fitu knatësinë e babës dhe nanës, ai nuk mundet asnjëherë me fitu knatësinë e prindit. Vllazën, po duhet të tregu shumë shkurtimisht një ngjarje për një burr të madh, i cili e ka pas emrin Uwais al-Qarni rahimahullah. Ka jetuar në kohën e pejgamberit, ka qenë musliman, po nuk u taku me pejgamberin, nuk u kon sahabi. Ka jetuar në Yemenin e sotshëm. A e dini pse pejgamberi një ditë prej Medinës ka shku me e bo ziaret, nuk e ka gjetë? A e dini ky burr pse nuk u taku me pejgamberin alisam? Se ka pas vetëm nonën. Nona ka pas vetëm këtë djalë, as ka pas fëmijë tjerë. Dhe ky nga respekti dhe kujdesi ndaj nonës, nuk u shku mu taku me pejgamberin. Aq ka pas respekt madh edhe kujdes të madh. Pastaj nga historia pejgamberit ne e dim, pejgamberi ishte nisë me shku një luftë. Një djali ri ishte armatos, ishte bogati dhe ju bashkan gjit aradhave të muslimanve. Pejgamberi a.s. i tha: "O ti djal, ishte pregadit për luft me krenari." Tha: "Ti po vjen me shkun luft, po a ke lon familje mbrapa?" Tha: "E kam lon nanën edhe babën duke qajt." Tha: "Kush ka mbet me nanën dhe me babën? Ky po shkon luft me mbrojt dinin, me mbrojt vatanin." Tha: "Wallahi nuk kam as vllazën as motra." "Irja ilejhima fa adhikhuma kama abkejtehuma." Tha: "Ktheu te nana dhe te baba, qysh i ki bo ata me kajt, bëni të qeshen." "Fa fihima fa gjahid." Gjihadin edhe luftën e ke duke i bo hizmet nanës edhe babës. Wallahi vllazër, nuk ka ndë një sistem bot të përsosur sikur sistemi i shariatit që i ka jap kujdesin edhe respektin prindit sikur në fen ton. Nuk ka asnjë fe në botë. Kemi nevojë brezave tri, kemi nevojë gjeneratave treja, se ju që keni më vjetër, ju keni qenë korrekt në mas të madhe ndaj prindërve. Ju keni ditë me respektu prindin, po gjeneratat e reja, brezat e ri që po vinë, kanë dalë prej binarëve të rrugës të vërtetë. Edhe nuk janë duke e tregu respektin dhe kujdesin e dur ndaj prindit. Ai cili e respekton dhe e nderon prindin, ai cili kujdeset për prindin, ai e ka mbjell arën që kur të plaket me u kujdes dhe me e nderu fëmijët e tij. Nëse e shehni njëri që fëmijët e tij nuk e nderojnë, dije se ai kur u kon i ri nuk e ka nderu dhe nuk e ka respektu babën dhe nonën. Nëse e sheni babë që fëmijët e tij nuk e nderojnë, nuk e... Ky është parimi i përgjithshëm, përjashtime çdo herë ka. Ne po flasim nga aspekti i përgjithshëm dhe ka vend për përjashtime. Mirë po ai që e ka nderu babën dhe nonën, ai që e ka respektu babën dhe nonën, wallahi fëmijët e tij kanë me respektu. Hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan? Allahu në Kur'an thot: "E mira shpërblet vetëm me të mirën." Dhe e fundit të vëllëzër, Allahu porosit dhe thot: "I leje lë masir." Të gjithë ju do të këthejni të Allahu. Sikur Allahu e përfundon ajetin thot: "Faleni namazin, nga se me namaz e falendoroni Allahun." "Respektojni dhe nderojni prindërit e juj,
se ju nesër të gjithë do të ktheheni te Allahu, e kthimi ju tek Allahu nën kupton llogarin, ballafaqimin, kur Allahu do të na gjykon, do të na llogarit për të bëmat tona. Elusim Allahun dhul gjelal që atë dit kër do të dalim para ti të jemi faqe bardh. Allahu të na i zbardh ftyrat tona në atë dit ku i zbardh ftyrat e të dashurve të ti. Allahu na bof të dashur namazin në zemrat tona. Allahu na udhëzoft dhe na mundsoft që ti respektojme, ti nderojmë prindrit ton e të lutemi për ta. E kur do të dalim ditë gjykimit, të jemi faqe bardh, insha Allahu ta'ala. Kërkoni falje për veten dhe familjen tuaj. Allah është falës dhe mëshirues. E kulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril mu'minin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Të ndëruar vëzër, para sa të përfundojmë dhe të lutemi, është obligim i gjithë hoxhallarve të këti vatani, nga se ne jemi bitë e këti populli, jemi shërptor të fesë, insha Allah, me e bo dhe një koment me ditët që i kalum. Këto ditë të festave që i kalum dë vitit ri. Une jam këthy natën e vitit ri prej Anglisë. Në ora 10 mbrëmje kam qenë në aeroport Prishtinës. Kam dajt 4 ditë e fundit vitit në Angli në një seminar. Kam pas rastin pak me dalë dhe me shëtit në Londër. Nuk kam pa entuziasmin të ai popull dhe të ai shtetë shumë i moderum për vitin e ri si kur të këne është. Madje në aeroportin e Heathrow nuk kam pa askund në një shkrim që shkruan gëzuar vitin e ri. Po ashtu edhe në aeroportin e Istanbulit në Ataturk nuk kam pa ndonjë zbukurim, ndonjë shpenzim, ndonjë eufori, ndonjë gëzim kaq të madh. Sa po zbrita në aeroportin e Adem Jasharit në Prishtinë, Happy New Year. Gëzuar vitin e ri. Nuk është kjo problem, po unë po du me i bo disa krahasime. Kam arë në përfundim dhe shumë njerëz edhe më të menqur se une i kam dëgju duke thonë se vetëm në vendet e Ballkanit ku ende janë prezente mbeturinat e sistemit komunizmit, kjo fest është prezente. Se festimi vitit ri në këtë formë si kur ne e bojmë është pej mbeturinave të komunizmit. Njerëzit festojnë suksese, njerëzit festojnë të arriturat të mëdha në aspektin ekonomik, njerëzit festojnë të arriturat të mëdha që e ndërtojnë shtetin, njerëzit festojnë se mija e mija djentri e vajzat reja kanë diplomu dhe janë bo magjistra e doktora. Njerëzit festojnë se kanë bo projekte të mëdha. Ministria punëve të brendshme, parë në gjami, lexova një analizë të Ministrisë punëve të brendshme të Kosovës, e cila ka kërku prej doganave të Kosovës më shumë se 2 milion euro në vitin e kalum dhe në këtë vit janë shpenzu për mjetet piroteknike, për këto far galamat që po i bojnë për petardet. Këtë vit ka pas 800.000 euro që kanë hi në vitin e kalum, 1.4 milion. I keni pa lajmet sa ju në kënd të plagosëm, këna pas për fatkeq edhe viktima. Më thotë një mik i jemi mbram, kam shku në një restoran, në një hotel qytetit, natën e dytë, bilem po ju them, si më ka thonë original, tha ishin zgidh krejt njerëzit, ishin zgidh, ishin tranu dhe mek, tha s'ko mujt me pa, kusho i pit e kusho i qpit, grat ishin konë ma të pita se burat. Kjo është vlazen, unë e di se kjo qështje o bo komerciale, e di se është bo të rekti dhe biznis, e di ata që shesin mjetë e pirotehnike dojnë me hargju, dojnë me fitu pak, ata që shesin gardarobe dhe restoranat, kejtë e kam parasysh, mirë po, unë po du me e bo një pytje, ka po shkojmë, ka jena nisna, ka po shkojmë, qëfar shoqëri jemi ne nëse krejt nuset tona pin raki, a jonë ato nana dgatshme, a jemi ne të sigur që mas 30 viteve, 40 viteve, 50 viteve nuk do të kemi luft, isha Allah kur nuk na provon me luft neve as muslimant, po nëse provohemi me luft, a këto jonë ato nanat që do të lindin Adem Jashara, jo valla, a jonë nan që pin ven edhe birë, ajo nuk mundet me lind një Adem Jashar, i cili nëse o nevoja,
bëhet edhe kurban për vatanin edhe për dinin edhe për zëgjë. Vlazen, është obligimi joni, dikush ka mu i dhnu, se shumë pronar të restoranave i komiqe dhe të hoteleve, i respektoj, po kur vjen pytje interesi shoqëris, duhet të dajmë shopin prej shëqerit, të komiqe dhe të komjaran, po këtu është reziku i vatanit, këtu është reziku i shëqëris, këtu buron degenerimi, se po preken, pse ju hoxalart po falni, po preken, po folim se po smuhet ymeti, po smuhet vatani, po smuhet populli, për ato vllazën, unë kisha dasht, unë e kam pa një ndryshim të vogël, kjo është mendimi im personal, e kam pa një ndryshim të vogël, se është një vedije e vogël, edhe zhurma ka qenë ma e vogël, vitin e kalum, kanë gjujt ma shumë, petarde e kësisende, se sa në këtë vit, mirë po duhet të punojmë, dhe ne duhet të mësojmë se, pse duhet të festojmë ne, edhe kur të festojmë, si duhet të festojmë ne, e jo të bëhemi që të festojmë njërë të verbert, pa qëllim dhe në fund e paguim koston si shoqëri ne. Allahu i udhëzoft muslimanët anë kanë botës, Allahu i udhëzoft popullin tonë në rrugë të mbarë dhe rrugë të mirë, Allahu i drejtoft rinin tonë në rrugën e vërtet islame, Allahu gjelle gjelaluhu me madhnin e ti i sheroft të smurit tonë, ata cilët kanë borgje, Allahu mundësoft me i pagu borgjet sa më shpejt. E lusim Allahu dhul gjelal që të ndihmoj vëzrit tonë në Siri, që të shpejtoj lirin e tyre dhe të ndihmon atë popull të mjerë e të vuajtur. O Zotë i onë, madhërë të mira në këtë botë dhe në botën tjetër dhe në mbroj prej zjarit e gjehnemit. O fuqi plot në fal neve, në i fal prindrit tanë dhe mbarë muslimanët në ditën e gjukimit. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون Allah fi la la